Viti akademik nisi me statutëri, por universiteti mbeti me rektorin e vjetër. Megjithëse në dokumentin e miratuar rishtazi është paraqar 15 shtatori si datë ku nis mandatin rektori, Arben Hajrullahu, drejtimin e Universitetit të Prishtinës, do e marrë në dorë tek me 1 tetor. Kjo për shkak se deri në datë Qerim Qerimi ka mandat që duhet t'i respektohet. Paragrafi 2 i nenit 210, miratimi i statutit dhe vazhdimësia e mandateve të statutit të Universitetit të Prishtinës, përcakton zgjedhjet do të bëhen sipas rendit që siguron procedura të vazhdueshme në pajtim me dispozitat e këtij statuti, duke respektuar mandatet ekzistuese. Si Hajrullahu, njësoj edhe dekanët duhet të presin fundin e mandatit të paraardhësve. Të gjitha autoritetet qeverisëse dhe menaxhuese aktuale do t'i ushtrojnë dhe përfundojnë mandatet e tyre për periudhën ekzistuese për të cilën janë zgjedhur respektivisht emëruar. Rregullimet në statut, sipas juristëve, nuk lënë vend për dilema. Rregullohet në dispozita kalimtare se të gjithë ata që janë zgjedhur, që kanë kontrata, ju vazhdojnë deri në hyrjen në fuqi apo derisa kanë afatin e kontratës. Dhe nuk ka diçka të paqartë. Si rektori zgjedhur, njësoj as studentët e parlamentit që nisin mandatin një herësh me 1 tetor, nuk deshën të deklarohen. Statuti i ri i UPS është miratuar në kuvend me 11 korrik, derisa me hyrjen e tij në fuqi është ndërruar edhe data e fillimit të vitit akademik.